Falënderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin Sportiv Arena. Edhe sonte arenën e nisim me futboll. Do të flasim me ish trajnerin e Prishtinës, Kushtrim Munishin. Nuk do të mungojnë as paralajmërimi ndeshjeve të Superligës, legionarët, lajmet ndërkombëtare dhe në fund rubrika pa koment. Fillimisht për largimin e tij nga FC Prishtina, do të zhvillojmë intervistën me Kushtrim Munishin. Trajner, mirëmbrëma dhe mirë se erdhën në arenë. Mirëmbrëma dhe mirë se jeni. Çfarë ndodhi me largimin tënd nga Prishtina, në sharo pak? Që them të drejtën, ka qenë pak se habitur kjo ndodhi. Në skuadrën e FC Prishtina, tu e pas parasysh angazhimin tim në këtë skuadër. Në momentin kur FC Prishtina më ka ofruar ata postin e kryetrajnerit, e kam pranuar pa hezitim, sepse kam qenë i përgatitur dhe kam ditë që me klubin FC Prishtina mund të arrim synimet që i ka klubi, që i ka parashtruar me kohë. Por, gjatë rrjedhojës, kemi pas marrëveshje të nënshkrimit të kontratës të shkohet në përmes anës ligjore, si që është normalisht në marrëdhënjet në punë, dhe më dhonë edhe në futbol, për të jesh në i punësuar në një organizatë, ku do t'i dështë kesh kontratë profesionale. Njëjtë është edhe, si pas ligjet të punës, është e regulluar edhe ana e futbolit. Unë kam prit që do të nëshkruat kontrata, gjithmonë kam kërku, por neglizhenca e tyre gjithmonë është zhagitur dhe jo dhëtë nëshkruat, dhëtë nëshkruat. Edhe ja kam lënë kohës, jam përqendruar, në ndërkohë duhet e përqendruasha në situatën e skuadrës, në organizimin e stërvitjeve, dhe më dhëmë për mja rritë qëllimit që skuadra i ka pas synim, edhe një tjenë kohë të besu të skuadra se nuk do të neglizhoj këtë situatimin, të pas parasysh se herën në edicionin e kaluar shkak i këtyne mos marrëveshjeve anës ligjore, Prishtina nuk ka marrë pjesë në garat evropiane dhe kam mendu që janë mbushur mend, por... A jeni marrë vesh në fillim për kontratë? Po, jemi marrë vesh për të gjithë. Kam qenë fjallet që kontratat realizohet para fillimit edicionit, apo gjatë edicionit? Jo, kontrata ka qenë, me njerë, posa të filloj punën, kontratat të realizohet. Edhe unë kam besuar në ta që kontratat të realizohet, por ajo është anashkaluar deri sa e pashtë arsyshme që të reagoj. Edhe momentin... Kur kjo u anashkallua me një kosë gjatë të madhe, unë e vendosa që të ndërpresë stërvitjen për deri sa kontratat të nëshkruat. A kishte ndonjë arsye nga klubi ose nga zyrtarët e klubit për mos nëshkrimin e kontratës? Jo, arsye s'ka pas, asë një farë arsye s'ka pas, kam punu me përkushtim, tu pas parasysh situatën time në klub, kam marrë me shumë pasion punën e trajnerit në skuadrën ku jam rritë si fëmi, ku kam debutu si fëmi, si i ri në Ligën e Jugoslavisë, si 17 vjeqarë, kam arritur rezultate që nuk mundët të zhduk asë njeri, kam dhënë kontribut mjaftë të madhë për Prishtinën. Ma ndej, Prishtina mu më ka ndimu, më ka ndimu që të kryoj një mentalitet timin të punës, kam arrit përmes punës që kam bërë një Prishtin, kam arrit në qysh në kohërat më të vështira 99 të depërtoj të luaj karierë ndërkombëtare në skuadrat elite të eventeve evropiane. Prap jam këthuin Prishtin, prap kam dhënë kontributin tim edhe kam mendu gjdo gjë për të mirën e Prishtinës. A është zhgënjem kjo që ka ndodhë me... është shumë zhgënjem. Për mu, është zhgënjem për skuadrën. Po më vjen keqë, dhe duhet të them, është zhgënjem për personat që udhëheqin skuadrën e Prishtinës, është zhgënjyse. Ata mu nuk më kanë... është zhgënjyse se ti kur futësh në garë sportive me qëllim,
një skuadër që pretendon të synojë Evropën, edhe të jetë aq jo serioze në raport me trajnerin e vetë që ka ofut ngarë me arritë synimet që i ka me klubin e me ndërprej në gjysë shkaki i kontratës. Unë nuk di asë arsyet, a besonit ju them asë arsyet, nuk e di qëfar arsyet. Po, Prishtina ka problemet tila, është klub që nuk është mirë organizuar, prap po del që s'po organizuat, prap mirë. Prishtinën, udhëhecit e Prishtinës më marrin këshilla nga njerës që nuk din futbol, nga njerës që nuk kanë luajtur kur futbol, nga njerës që kanë pas karierë shumë të shkurtër futbolistike. Prishtinë, njerës që punojnë profesionistë, Prishtinë nuk respektohen. Ka shumë shembuj për Prishtinë, i dinë opinionit e gjitha. Unë mund të flasë për gjithësi, mund të marrë për shembull, është e freskët situata e dy trajnerve shumë të njohur të Prishtinës. Jënë trajner me licenca UEFA Pro, dhe më dhënë niveli maj lartë i trajnerve. Janë larguar nga klubi, shkak i këtyre gjërave që Prishtina Gazment Haliti janë edhe Besnikollari, do më dhonë janë shumë emrat njohën futbolit në Kosovë, që të kontributit tyre është shumë i madhë në klubin e futbolit Prishtina, shkak i këtyre gjërave që udhëtësia Prishtinës këshillohet me njerës që nuk kanë lidhje me futbol. Nuk kanë, ajo është. Afrim Uqiqi, që është edhe nënkryetari i klubit Prishtina, ka deklaruar se Juve u kanë ofruar një kontrat ku ju kërkohet të qëndroni në klub 7 deri në 8 orë. Si e komenton? Jo, nuk është ofruar ajo kontrat. Do të thotë nuk ka pas kontrat ose diçka që t'u ka ofruar ty? Jo, kontrat, letër, unë atë e kom kërku, për atë edhe s'kam vazhdu me Prishtina. Nuk është ofruar kontrat, edhe aja arsye tim, 7 deri në 8, unë edhe në një intervist kam cek, që për atë e se Prishtina duhet më arë më këshillu, ata u dhesë të Prishtinës duhet më arë më këshillu me njerës për gjestë futbolet, me njerës të kualifikum. Unë i këmë thonë, mujnë më arë më këshillu edhe tash, nëse dojnë më këshillu për të armën, se si të veprohet me mënyrën e punës të trajnerve, të organizimit futbolet, se kanë shumë problemet e tila. 7 dejtetor, a di kure e respektojnë atë kontratë? Kur heqë? Kur? Unë jam trener, unë e vendosi sa oraret e klubit, oraret e asë rrinë zyre, ajo është vendimi imi personal. Unë e vendosi kur dalë fush, unë nuk jam person që punojnë zyre. Unë e shkojnë shpe, përgatitën në shtëpe, nuk shkojnë njeri që rrinë për kafe, s'rrinë kafe. Asë zyre. Në anë tjetër, jo zyrtarisht thuhet se kryesia e klubit ju ka kërkuar të heqë një dorë nga shkolla e futbolit, shkolla juaj private futbolit. Jo, edhe ajo. Të edhe këtë të arsëtoj, ne kemi pas si shkollë vullnetare të futbolit, ka që 3-4 vjetë pasi që Prishtina, në kohën kër kemi punuar në shkollën e futbolit Prishtina, ta kanë që, si që thashtë dhe më parë, shkolla e futbolit Prishtina ka qenë e keqë organizuar. Kanë mungu të hyë, kanë mungu rogat, kanë mungu shumë gjëra. Dhe me dhe ne kemi hapë një shkollë dhe ata kanë qenë vedishëm për atër. Por, në momentin që kemi vendosë në Prishtinë, ajo shkollë është kri, edhe kemi fëmite asoj shkollë kanë arë në Prishtinë. Edhe në momentin që unë jam në skuadrën e partë të FC Prishtinës, unë nuk dalë më marë me shkollë të futbolit. Ajo shkollë normal që i vazhdojnë, për shemblë, po ne... Ne jemi tre person që e mbajmë shkollën, unë, Gazment Haliti dhe Besnikollari. Normalisht ata e kam vazhdu punën në daras nga unë, pasi që unë kam qenë shumë e angazhuar rrëth klubit, qka dhe dëshmojnë rezultatet. Rezultatet, Prishtina, këto rezultatet si ka pas 4 vitet e fundit, pa u punu, valla, rezultatet s'kishinarë. Po, gjithë mund, këtu kisha me potencu, këto rezultatet s'kisha mund me janë rritë pa ndimën e futbolistve edhe bashkëpuntorve të mi ndimë të trajnerve. Do më dhonë futbolistë kanë qenë shumë të shkërqyër, që ka dhe tregojnë edhe ju dëshirojsh kom qef që kjo skuadër në fund të stinorit të stoliset me titullin e kampionet. A ju ka kontaktuar ndonjë zyrtari i Prishtinës prej kohës kërë ju keni vendosur të mos dilni në stervitje? Jo, mos, s'u ka kontaktu. Ata dhe dashme kontaktu, po në thash, ata
duhet më këshillu, ata, ajo është problemit e ta, është bo problemi madhe në opinionin publik, të të Prishtina, nuk është duke vëheqën mirë. Është problemit e kryesia? Problemit e kryesia, s'po din në vëheqë klubin, atë është problemi, s'po din të vëheqën. Prishtina tashmë e ka trajnerin e ri, është drejtori sportiv Lindeman. Si e komenton këtë dhe qëfar raporte shkishe gjatë kohës sa keni bashkunuar në klub? Raportet me drejtorin Lutz Lindeman kanë qenë raportet të shkëlqyra. Raporte Prishtina ka pas bile, Lutz Lindeman ka qenë një përkrasi i madhë i imi. Raportet të po, ta është shpresojmë të vazhdoj puna ti edhe në vazhdimësi. Është njeri që një futbolin, kam pas shumë konsulta me te, kam përvojat mira nga i drejtori sportiv Lutz Lindeman. Dhe normal e ka arë për të mira, do të mundohet për të mirën e klubit. Ta shpresojmë që të vazhdoj edhe ai. Inshallah si ndodhë, si neve që në handohë. Keni qenë pjesë e Prishtinës për shumë vite, si trajner, si futbolist. A e keni pritur ose a keni menduar një ndarje tillë me skuadrën Bardhë Kaltër? Vështirë, se kam prit, se kam marrë këtë punë, kam ditë që, prej fillim të kam thonë që Prishtina është vështirë, e kam ditë situatën shumë mirë, nga 2007-a t'jesh tash në Prishtinë, plus që nga femiria, i kam ditë gjitha rrethonat, ku është rreziku, nga kush vjen rreziku, brenda për brenda, gjitha i kam ditë, kam qenë shumë i përgatitur, po prapë se prapë, nuk të lejojnë, s'është normalit ti hynë si sportist me arritë rezultat, edhe mu mundu pa kur farasyje, s'munë është ti, ej, unë kom rezultata, s'munë taj mu me klub që pretendon me arritë majët e futbolit e evropian, e ty me të pasë rezultatet si trener, harmonia perfekte në skuadër, e të umarë merë siguri, po them, këshiltartë që rrinë me ta, këshiltartë që s'kanë lidhe me futbol, kanë diku në i sen, që kjo të neglizhot, mës t'ja vazhdojnë kushtrimi, t'a presin kushtrimi, kështu. Po, vetëm kështu, vetëm këto, s'po di që a me thonë, adin, është e pa besushme. Prishtina në vitet e fundit ka pasur probleme financiare i këgja shumë. A janë borxhlinda josh, ose a ju kanë bejtur borxh me paga, ose... Po, qështë kanë bejt me paga bërë, që kanë bejt me paga, po shpesojmë do t'i realizojnë ato, sepse ajo është dhe që do t'i përmbushin dhe për të në pjesë në garat e ashme ndërkomtare. Paga gjatë kohës si trajner, apo gjatë angazhimit? Jo, paga si trajner, angazhimit kaluar. Do më dhënë angazhimit sa kam qenë në shkollën e futbolit. Aty ka paga vegi që do të Prishtina t'i likvidojnë. Prishtina është endë në vendin e parë në kampionat, si eshe deri në fund këti stinori, a besoni që do t'ja dalë tash me ndryshime? Unë thash, pa marë parasysh, ndryshimi im, Prishtina, dëshira ime është vazhdoj, edhe i shala vlejnë këto fjallë që i thash tash publike, i shala vlejnë në te kantarët e kryesis të mbushin mend, që në të armën të dinë si të silën me njërën sa më profesionale me pasartë që do të vinë si trajnerë Prishtinë, si futbolist. Ajo është problemi kryesor që edhe ceka. Edhe shpresoj, i dëshëroj emrin FC Prishtina që në fund të shpallët kampion një Kosovës. Kryesis? Kryesis, s'po di, s'kom raportet mira me ta. Për fund, trajner, ku më të ashojmë kushtrim unishin dhe të armen? Ka pasur ndo një kontakt, ndo një gjë me klube tjera, pas se rezultatet nuk kanë munguar gjatë kohës të jo ishit në Prishtin? Mun ka cilësu puna profesionale. Unë gjithmonë jam bazu që do të punoj njërë sa më profesionale. Karakteri im nuk është që unë të mos të punoj. Do me thonë, ofertat do të shqyrtoj që do t'i kemë, do të... Me siguri se do t'jemë pjesë ndo një skuadrës Superligës, të shohem tash. Trajner, faleminderit shumë dhe sukses në të ardhmen. Faleminderit, adhjuar.